Vazhdojmë tashi të kemi një mysafir ekstra, special. I vogël, i mirë, nëse i vogël, por rritë do bëhet i madh, talent i madh, i vogël me trup, po i madh me talent, edhe do ka mundësi që më ja kalu dhe babës vetë në tarmen, mos ja pas kalu prej tash. Është një djalë që e kom pa në Facebook duke këndu, tjatin e komik të mirë, shok i mirë, këngëtar i mirë, rapsodi i mirë njohur për gjithë shqiptarët, djali Martin Gojanit, i cili quhet Kreshnik Gojanit! Kreshnik, që qije? Mirë. Apo lodhësh? Ka pak. A mon erdhe? Po. Prej Kosove? Po. A u gëzove që dul viza? Po. He? E ku përrim të të doja? Po. Apo kalën mirë? Mirë. E qështë për duke Zvitra? Mirë. Ma mirë e Zvitra o Gjakova? He? Edhe këtu e nështë. Cile amonje? Zvitra Gjakova. Zdish me thonë. Zdish me thonë. Cile të fshati e në Gjakov? Dol. Dol. A më mirë dolja o... Më falë. Dolja po ku i pate dojt be? Ramoc? Ha, ku i dojt? Ramoc? Ramoc. A më mirë Ramoc ja po doli? Ja, doli. Dolja më mirë? Ha, që është dojt? E, ti poknon mirë mëre? Ku kim suqë është to? Kushtë të më sumë të nu? Babi. Babja? Po. A kimi a kalu babit? Narsa. A kimi a kalu a ju? He? Se di, narsi. A më oknë në mirë edhe ti? Ki e zonë shumë të mirë? Ska përse. A ki emocion në shka ju? Skip të me pas. Jo. Më stani në heq. Ti mund është edhe me moderu që të emision me dashtë. He? Hajtë ba më një pytje ti mund. Qa pytje? Qa dushti? Ba më një pytje. Qa të dushti? Hajtë ma bërë një pytje jetë a di. Qa për më pytje? Pse më ki thërë më këta? Pse më ki thërë më rëto? Po. Oh, bashkë në. Okej. Pytja shumë e mirë kja Kreshnik. Unë e të kom thërë se ti je shumë një talent i mirë, edhe po kënën shumë mirë, edhe po kom qëfë me të një gjuhë të kënu. Parë një. He? A e di për që të kom thërë dhe asha jo? Po. Okej. Tash masit kom thërë për me kënu, apo në këneni kongën qifteli? Po. Hajtë jërë zemër të aprovojmë se për që të punjën të nga përjitë shumë edhe shokë tu në Kosovë dhe shokë që ta ki shokë që a vesh shokë? Ja, vesh shokë. Vesh shokë a? I pas e ga dojë sa a babit, se ditë ashtë njonit. Që që shkeshin, po pa dojë atje. Hajtë jërë qiftelisë për Kreshnik Gojani, një rapsodi i vogël që davë në ndëboti ma shumë, edhe në këndim edhe në gjitha fushat. Yeah.
Knof zemra. Talenti mo. A të kom thonë që kim ja kalu popit? He? A kim ja kalu ajo? Po! Thuj po. A të më naknu dhe i kong tjetër? Qështë dhe nana? Po dojnë. A po dhe nja jo? Po, krejt po thojnë po, a po naknu dhe i kong tjetër? T'lut, nase e kje zonin shumë mirë. Unë jam fan si joti. E dhe. E tani, kur ta krysh kongën, du një autogram për i te, një autograf. A ban? Dhe malë shu një autograf mu e me pas për i teje. Skejna është për ty. Kreshniko Jani, këngëtari i me perspektivë të madhe. Ma e limen që këngëtari ka mu bo shumë i njohur dhe shumë i madhe dhe shumë keni me kërku. Kreshniko Jani, hajde skejna për ty zemër. Na gëllon pa fjallë. Bash. Tash, qa me thonë? Qa me thonë ma shumë se vetë puth një herë që shto. Edhe me të ru... Me të ru shumë suksese. Me të ru shumë suksese, u rritë që i madhë. Edhe... Në gjaj babit edhe kaloja babit pak. Se babin shumë këngëtarët mirë e ki, po në mëjsh edhe qështja ki njës ki mja kalu, definitivo. Veç vazhdo. Veç vazhdo që shto. Në gaj babin që atot babi, edhe ki mu bosh shumë i mirë. Je shumë i mirë, po ki mu bosh halama i mirë. Okej? Okej. Atëherë, e kemi Krishnikun këtu, jam edhe unë këtu, është edhe Marashi aty, po e mbyllim së bashku edhe këtë javë emisionin tonë, duke uruar që të kaloni një vikend mirë, duke uruar që të kaloni një javë mirë, edhe duke uruar që na prisni të shtunën tjetër në Radio Televizionin 21, nga Full Ship Show, shtëpia më madhe diasporës, e kini kisë nga 3. Natën e mirë! Natën e mirë!